Vendi rrezikon të mbetet pa gjykatë apeli, sipas kreut të Inspektoriat Detyrimtar të Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurive, Shkëlqim Ganaj. Në këtë gjykatë punojnë gjyqtarët që kanë problemet më të mëdha me pasurinë. Gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve ai paraqiti shifra alarmante, sipas të cilave mbigjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve që po i nënshtrojnë vettingut kanë kryer deklarim të rrem, kanë fshehur pasurinë apo kanë konflikt interesi. Vetëm te ne për pjesën e pasurisë, paraqisa ne jemi lejuar të bëjmë, shifra ka arritur të 50.1%. Pjesa e gjyqtarëve të apelit është pjesa që ka përqindje më të lartë të problematikës. Unë mendoj që vitin tjetër ne do të kemi edhe pa gjykatë apeli me këtë trend që të paktën duket në dhënat e para. Para deputetëve të maxhorancës Shkëlqim Ganaj sqaroi dhe përse konkluzionet e institucionit të tij për fshehjet e pasurive nga njerëzit e drejtësisë nuk përputhen me ato të komisionit vettingut. Ata janë të pakufizuar në atë. Qoftë në sistemin Teams, ne s'kemi akses ata kanë. Do të thonë ne kemi akses vetëm në hipoteka dhe në tatime pangat total, do të thonë dhe kaq këtu mbyllet historia jonë. Kurse komisioni i pavarur i kualifikimit dhe operacioni ndërkombëtar i monitorimit janë të pakufizuar, i kanë të gjitha mjetet. Nga 22 prokurorë dhe gjyqtarë të verifikuar deri tani, një pjesë i LKDP-i kanë zgjedhur pa probleme me pasurinë, por megjithatë KPK ka faktuar të kundërtën, duke shkarkuar 10 prej tyre.